Qeveria Federale Gjermane ka vendosur ndërprerjen e ndihmave për Ukrainën, ndonë se kjo e fundit më shumë se kur ka nevoj për shkak të inkursionit brenda territorit rus. Vendimi i qeverisë Gjermane është konfirmuar nga burimet të Frankfurten Allgemeine Zeitung. Shkak për këtë qëndrim të Gjermanisë, duket se është situata ekonomike në të cilën ndodhet vendi. E për këtë, sipas planifikimit aktual të buxhetit të qeverisë federale, nuk ka para të reja në dispozicion për Ukrainën. Materiali që tashmë është miratuar prej firmën finale të Olaf Scholz, përballë këtij vendimi duket se për Ukrainën, situata ka të ngjarë të përkeqësohet shumë shpejt, sepse mbështetja e planifikuar ushtarake pritet të përgjysmohet pothuajse vitin e ardhshëm dhe më pas të bjerë në më pak se 1/10 e shumës aktuale në vitin 2027. Për këtë, sytë e Kievit do të jenë nga asetet e ngrira të Bankës Qendrore Ruse. Deri më tani, aleatet e Ukrainës konfiskuan rreth 300 miliard dollar pas sulmit të madh të Putinit, dhe shtetet e G7 vendosën në samitin e tyre në Itali të përdorin të ardhurat e këtyre parave për të financuar një hua prej 50 miliard dollarësh për Kievin. Pavarësisht këtij vendimi, zbatueshmëria është ende në pikpyetje.